Një muaj e gjysmë deri Për sa kohë ja kam njohur Rogertit lojtarllëkun, O, Kristi, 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 lutem. Në prime që kanë qenë që një muaj e gjysmë, që 50 ditë deri sot. 15 prime janë. Ka pas prime. 15. Ka dalë me hile pa hile ky ka dalë. 15 prime. Që Miri 15. 15. Lojtari keq. Oh my Apo God. pak më i mirë, lojtar është Miri. Kështu që Ty të intereson që ka dalë apo si ka dalë? Ma le që kë, le që sekond. Ama do të kënaqesh dhe do të kënaqesh Le, edhe. ja. O Kristi, Ja, le. a a je të në O, Fatela, mos u kënaq, kot. Qetëso, qetëso. Pra, ka dalë Miri dhe unë jam Jam i kokë qetur. kokë me Mirin dhe dal jashtë, unë jam në rregull me vetveten, edhe në qoftë se më qëllon bileta e kthimit mu kthy, nuk kthehem, s'ka shanse. E shky edhe nuk kthehem. Mhm. Po që unë gjithmonë e kam desh kokë në kokë me Mirin, se që nga momenti i parë që kam hyrë këtu mbrenda Ma ka le, pas gjithmonë le, kunja le me të shpreh, Mirin. le të shpreh. Unë që në momentin e parë që jam fut këtu mrena, që në Një, momentin e dy, parë pa, ka pa, qenë gjithmonë pa, kunja pa. mes meje dhe Mirit. Dhe unë nuk jam dakord me lojën e Mirit. Por që deshti Por, a di çfarë më dhe na kënaq mua? bashkoi, Qa A me mirë ba? po. A Që di çfarë ti nuk kuptoj. Më le pak, Flet lutem. në këtë lloj Na mënyre le për pak. Mirin Shketi, se dhe di unë. Miri Më thotë le jemi pak. dy kundër një. Mu kjo më kënaq. Se nuk i bini bjondit, nuk e Mu di. kjo më kënaq. Varet si e Prit, merr duro. ti. Unë gjithmonë Mirin do ta shikoj dyshe kundër meje. Varet si e merr ti. Dysh, dy me një, varet si e merr ti. Mu kjo më kënaq. Fakti që më konsideron Varet si e dy merr ti. kundër një, Ti mund t'jesh dyshe. Kjo është për mua. Ti mund t'jesh dyshe, por që vlen sa një, kështu që ki kujdes. Jo, jo, ju Mund jeni t'jesh dyshe, unë jam dyshe, gjithmonë Por një. që vlen sa një, ne jemi Jo. dyshe që vlen sa dy. Ti mund t'jesh njëshe që vlen sa ju një. jeni kështu dy që në një. kujdes. Dhe kurse nuk mund të Kujdes. vleni dy për sa Kujdes dy. syze se të bi poshtë dhe pastaj Jo, sheh mos botën ke merak për ndryshe, syzet e ki mia. Kujdes. Mos ke Kështu merak që për syzet e mia. Ti me Pandorën e ti nuk Ty e të di ka ra, akoma se ty çfarë të ka ka ra Për loja, sa kohë? Brikena. Pandorën e ti ti mund të jesh Për sa kohë? dyshe, Ej, Ti po që thua vlen jam sa e një. mirë.